Themi në transmetimin live. Jam këtu me regjisorin dhe rektorin e Akademisë Marubi, zotin Qashku. Flasim për kineman. Natyrisht, ta kalojmë në për disa pik takime të rëndësishme. Zotin Qashku, duhet ju të regoj një mini fragment të fillimit filmit Dora e Ngrot, ku dy personaje negativ, Spahiun që interpretohet nga Bujar Lako dhe Braushin që interpretohet nga Mirush Kabashi, kanë gjetur një dashamirësi dhe mirë kuptim të madh popullor në atë kohë. Pra u panë gati-gati me një simpati. Dhe që ishin një kontrast i jashtëzakonshëm me njerëzit të prodhuar nga metalurgjiku ideologjik, që me një gjuhë të drunjt, e pothuaj të padepërtueshëm nga pamja e sentimentit. Shohim, dhe pastaj i gjejmë një këndvështrim këtij prodhimi. Shohim bashkë. Telefon celular atë qasë dhe të komunikoja me ju, do të kisha dashur të ju thoja. Wow. Ishte vërtet lëvizës. Edhe kishte një galvanizim të analizës. Të vogël, të vogël, të qetë, personale, personale. Po e ka shumë interpretime dhe madje nga njerë kur thonë Dora e Ngrot, donën ta identifikojnë me dorën e partisë. Po unë them që edhe sot njerëzit ka nevojë për Dorën e Ngrot, ne bëjmë gjeste humanitare, ne bëjmë në të kemi sensibilitet hera herës për familjet në nevoj, ajo qëfar dhe të thotë, s'ka lidhje fare me partin, prapë kërkojmë një Dorën e Ngrot. Ose edhe përkëthimi që i keni bërë, the warm handshake, si me thënë një shtrëngim dore. Ne themi nga njëherë, asë shatë dore fëtot, nuk e prekim do të njëri, kur duham të japim një kontekst caktuar, por nuk ka rëndësi kjo, rëndësi ka që u mendoj që ishte koha kur akoma shoqëria jonë ishte sterile në i farkuptimi, sepse nuk mund mendoj që brënda shoqërisë tonë kishe divorce, familje divorconin. Edhe në të njëtën kohë... Ose fëmijët donit largoheshin nga jetesa me prindrit. Sigurisht, tutoria, patriarkalizmi, gjithë strukturat e tila. Nga anë tjetër, që në Shqipëri kishte edhe gangster, vërtet njëri Bujari në këtë rast kishe me të bënde me një deklasuar, por Mirushi s'kishe lidhe me deklasuar. Në kuptimin e kësaj humte pra kuptimin se ç'është i deklasuar dhe jo i deklasuar, sepse kontingjenti kur mendon që futet në një rrugë krimi, nuk ka parti, nuk ka klasë, nuk ka asnjë. Ashtu sikurse në fakt deri në atë kohë ishim akoma me heroin pozitiv dhe fakti që Artur Gurishti luan një hero i cili është nga një familje pra e divorcuar dhe ka një, jo një happy end, po një fund tragik, do të theu një lloj tabuje dhe kjo e bënte në një farë mënyrë që filmi të ndiqej në atë kohë. A mundet në këtë kohë, do të thoni juve, po mirë, po atje ka dhe njëri që thotë po partia. Unë mendoj që gjëja më absurde është sot të thuash po mirë, po në qofse e heqim atë fjalën po partia, do të thotë që filmi mbetet me vlerën e vetë shoqërore dhe umane që trajton, apo jo? Sepse në fundit, neve dhe sot kemi krimin, neve dhe sot kemi divorcin, neve dhe sot kemi fëmijë të cilët në një farë mënyrë mbeten dhe mundet të rekrutohen nga mafios të ndryshëm dhe përgjegjësia e shoqërisë vazhdon të mbetet. Që i duhet të bëjmë shumë mirë dallimin për këto lloj formash të cilat në një farë mënyrë reflektojnë fenomene të cilat shoqëritë, pavarësisht nga regjimet, i mbartin në kohë të ndryshme. Duhet t'ju qoj, përpara se t'ju qoj në vitin 89 me baladën e Kurbinit, ku duhet të thënë, kur unë punoja në radio, sa po kisha filluar në radio, ne mësojmë që është bërë një mbledhje e madhe në kinostudio, dhe po thuaj e kanë shpartaluar të dërguarin e Partisë Punës. Fillimi i kontestimit ishte në kinostudio, eksaktësisht në të njëjtin vend, ku sot bëhen diskutime për prodhimet dhe automatikisht shkohet ke njerëzit pastaj. Edhe, profesor Qashku, atje diskutimi vazhdon të bëhet me pasionet forta pro dhe kundra, duhet thënë. Një nga njohësit e
një nga njohësit me devocion të kinemas shqiptare, të kinemas huaj, ka një mendim interesant që ke vrasje në gjuhet ti, Vangjush Furgji, pak ka pak nga komisari me gre i Gjorgj Simeoni, dhe duke diskutuar për ju e për punën tuaj, me shumë dashamirësi, a i tha po, pyetet Qashkun, cili ka qenë regjizor o regjizorët në përgjithsi, në qëfëse dhe mund të themi, që kanë patur në dikim, direkt o indirekt, të ka i? Do e thënë, këshu është një pyetje që shtrojt gjithmonë, kush kanë ndikuar, do e thënë, është gjithmonë... Mund të konsiderohet një pyetje që jo të mëzërur në zitë kuriositetit të e? Jo, e kuptoj, por gjithmonë mendoj unë që është një loj, të themi, në mosha, në kohë të ndryshme, do e thënë, referensat të ndryshme. Ka procese analitike të ndryshme. Por që, në fundit, mendoj që njeri u bën uthtimin e brëndshëm të ti, dhe këshu që vetë vetiu në këtë uthtim të brëndshëm, ka mjaft të gjërat cilat ndikojnë. Nga njëherë nuk dinë originën e gjërave të cilat ka ndikuar, mund tjetë një fare në fëmirin tënde që kur thua po pse ndodhi kjo gjë pas kur ti e në moshën 50 vjeç dhe kupton një originë që ka lidhje me një gjë fëmirore, mbase, ose kupton një gjë që nga mënyra se si, të themi nga njëherë, kryojt raporti me se si mamaja, apo jo, ka raportin për shumë në familjen time, shumë interesante. Kjo që pyetja që bënë, se më bënë të reflektoj, unë kam pas një baba komunist, por shumë të ndershëm, dhe një mama antikomuniste, e cila do me thënë, i humbi të gjithë njerëzit e familjes në përburje, në për zona internimi, dhe unë isha, do me thënë, pjesë e dy njerëzit që dashëroni njerë i tjetrin. Dhe mora nga babaj këtë formën e ndëshmëristi, do me thënë, arriti në një farë mënyre me mjaftë përkushtim në kuptimin që të ishim njerësi, i shërbenim në shoqërisë, pa menduar se çdo bëj shoqëria për neve, por të bënim ne për të, ashtu si kurse mendoj që dhe nga mamaja e cila në një farë mënyre mund të këndikuar në këtë sensibilitetin për ta parë dhe konë e qoftë të regjimit të atërshëm, ose dhe këti regjimit sotëm, në një formë për të më dhenë mua një këndë vështrimi krejtësisht tjetër. Kështu që po përdor një gjë të cila ka të bëjë me një element nga njëherë quhet në këto, në një kontekst historik, janë fluiditet imazhi, do të thoja. Do më thënë, janë disa gjëra, imazhi të cilat vinë në format soptëzuara, si ëndrat, kur shikoni ëndra, ju shfaqen pa një histori të lidhshme, konkreta. Ato vinë si copza dhe juve zgjoheni, tronditeni, pase keni dëshirë t'ja tregoni dikujt ëndrën që keni parë. Nërsa këto, si thua, këto forma, imazhesh që vinë edhe hikin të një krijuesë, janë determinuese shpesh. Nga njerë mundet një gjëfare e vogël në jetën e një krijuesit këtë ndikim të madhë, riverberohet në një mënyrë të pa imaginushme. Më kujtohet kur pata një takim me Marco Bellocchio dhe pam që në filmin Kolonel Bunker, unë kisha patur të njëjtin fund të filmit, apo jo sikur se kam kolonelin që mbytet në situar futet në liqen bashkë me roba, në të njëjtën kohë kishte Marco Bellocchio të sorellë mio, edhe e pyeta Marco, në i thashë, sa mirë që unë e kam bërë filmin në 96-ën, se po mos ta që bërë 96-ën. Do të kryqëzonin duke të që ka kopjuar. Fidon të që unë kam kopjuar. Dhe filluam të qeshim të dy si të marrë, do me thënë në i farë kuptimi. Sepse këshu është bota, nuk është bota me... Nuk dim nga na vinë, nuk dim që kemi nga marrë nga njëri tjetëri, nuk dim që marrim nga bota, nuk dim që marrim nga historia, që marrim nga aktualiteti. Pra, kjo lojë, si të ashtë, më fani se po zgjatim të kjo, po ka shumë rëndësi për neve. Neve jemi shumë efemeristë, gati 24 orë, mendojmë. Ma dje dhe atë që e quajmë shpesherë pragmatizm, mendojmë që Amerikanët e quajmë pragmatizm, prakticitetin tonë që përpiqemi. Unë mendojnë edhe po e them të gjë nga se kam patur fatin të jetoj një pjesë në Amerikë dhe kuptova prej Amerikanëve që Amerikanët kanë strategji ndaj dhe janë pragmatikë. Nuk mundet të jeshë pragmatist në qofë se nuk ke një pikpamje strategike të kjartë të ndenë. Që i në këtë drejtim duhet bërë kujdes për neve shqiptarët që mos i kemi reagimet kajtë shpeta, kajtë aty për atyshme.
dhe mendojmë se asë këshu është qyrimi praktik. Mos të jemi gjak nëzet me zdetar Balkanas dhe këta që jemi. Jo, unë mendojnë që mundet i kemi gjitha këto, se djeli indikonë në këtë rasë, se nuk jemi kontinentalet, por nga anë tjetër nuk mendojnë që mund i humbim kaq lehtë miqtë, apo jo njerëzit, qofshin në plan privat, relatat që kemi me njëri tjetërin, relatat me shoqërinë, ose me vëndet. Neve shpesh e erdo me thënë mund të konsiderojmë të themi sot Turqit mik dhe mbushim edhe Shqiprin me loj-loj programesh e loj-loj gjërash, kujtojmë pasaj që na ishin njëherë otomanët, pasaj vim ke periuda tjetër të themi ruse, nostalgjirat, pasaj vim ke dashuria e madhe që kemi aktualisht me Amerikanët dhe themi pasaj si mund të bëjmë. Po s'na përkranë e me njëherë themi jo nuk i kemi më gjanë, apo jo, dhe nuk është kjo relat, mendojnë, me spopujve, kombeve, ato që kanë vërtet një strategi dhe kuptojnë që rënjët e tyre, apo jo. Si kurse neve në takon aktualisht, mendoj që jemi në momentin më lucid në historinë tonë, neve për herë të parë identifikohemi me rënjët perëndimore si kombë. Dhe për mua kjo është kapitale, në qofë se ne si shqiptarë do kemi akoma dilema për identitetin tonë, do t'ishte vërtet një fatkeqësi e madhe dhe historia do t'na, si tu ashtë, do t'na godiste shumë rëndë për të mos ta marrë kur më vetën. Kështu që në këtë drejtim, do doja në këtë të nënvizoja që nuk është ka që shpejt, do me thënë në kjo reagimi aty për atyshën për gjërat, po na duhet, si tu ashtë, të kemi një loj kjetësie më të rëndësishme. Të nëmurojmë derim në dhjetë, si me thënë. Na duhet ta kalojmë të proces, si shoqëri. Dua që të shohim në vitin 89, ku praktikisht kishte filluar rënja dalushëm, një loj rënje e diktatorit kishte ndodhur, të ashti kishte ndodhur, edhe fizikisht a i kishte vdekur në 85, kishte filluar shkatërimi, në këtë moment vjen balada e Kurbinit. Shohim dhe ndërko me njerë, themi disa gjëra sepse përfitojmë nga rasti që kemi minuta të vlefshme transmetimi televiziv. Pra, po da vini re filmi u bënë në kohën e diktaturës, kuptohet, dhe në fakt unë gjeja në politikën shqiptare këtë frymën antiperëndimore. Dhe po da shikoni, perëndoria otomane u shqejë për shekuj të tëra një frymë anti-europiane. Nuk pranonte, si thua që Shqipëria të ishte pjesë e Europës. Dhe kështu që unë gjeja element shumë të përbashkët. Në një farë mënyre në kohën, kur e kam realizuar filmin, pra në kohën e diktaturës, mes faktit që qoftë në mënyrën e veshjes, në mënyrën e folërit, në mënyrën e sjellurit, neve nuk ishim pjesë e njësuar me perandurin, sepse gjithsesi ruanim tek e fundit strukturën shpirtërore tonën pro-perëndimore, pro-europiane, dhe prandaj filmi ka një dallesë shumë të madhe. Nga ana tjetër, mendoja që sistemet totalitare përgjithsisht prodhojnë pashallar, pashallar do me thënë në kuptimin pashaj që është atje, është forma e një loj autoritarizmi, cila në një farë mënyre çfaqet dhe riçfaqet në gjitha kohët. Mendojmë që dhe sot, me shpesher një lider që mendonë si të pazëvënsushëm veten, apo jo, është shënja e pare një sultanizmi të thuash, si një gjëje që për cilës nuk mund të e kishdorë për jetë. Dhe kështu që shpesherë në kohën kër unë gjiroja filmin, natyrisht shikoja gjithmonë këtë formën që një loj sultanizmi të dominimi dhe trajtimit pushtetit për mes një loj sultanizmit pushtetit, dhe asë njëherë për të parë pushtetin si një mënyrë për të qënë e deleguar dhe e ushtruar nga vetë shoqëria. Edhe për të marë ato që në terminologjin e politikës, të mardhënës publiket politikës, e quajnë
që ti marrësh tjetrit lejen për ta qeverisur. Si më thënë, jo ta detyrosh, duke mos i lënë një rrugë shpëtimi. Plus asaj mua më bezis shumë termi fjala popull, do më thënë, përgjithsisht, do më thënë, kur dëgjoj në një lider që gjithmonë i jep vetes të drejtën për të folur për popullin, dhe kjo më kujton edhe Enver Hoxhën që gjithkohon për popullin, më duket gati-gati, duke imshuar kaq shumë kësaj gjëje, i kanë humbur dhe kuptimin fjalës, dhe kështu që vetvetiu, do më thënë, duhet bërë kujdes, sepse neve, si një shoqëri e hapur, më shumë e gjithmonë më tepër flasim për qytetar, apo jo, për shoqëri e cila ngrën në konceptin e vetë një politikë, si që quaj unë, ekstensive, pra, një politikë që mua më vendosë në pozitën e barabartë me këdo tjetër, dhe nuk më bënë për faktin që unë e përdor nga njëherë, që mos identifikoj asë njëherë karike në cilën jam ullur, më fani për audiencën, po me prapanisat e mija, prapanisat mund i marrë si qosh nga të duash, po karike e shtetit medet karike e shtetit për jetë. Do të kisha dashur shumë, më vjen mirë që kjo biset, ku unë me shumë gëzim më në fund kam suar të heshte të digjoj, është fitore madhe për mua më bëjnë shpesherë një kritikë që për lërit të shkretën të flasim. Të shkretën, jo të shkretën. Të shëndrohet në një think tank për që vlenë sot të diskutohet. Tua të shohim një film tjetër të vitit 96, tani më nuk ka më barjera të imponuara institucionalisht dhe shtetërisht, po fare mirë mund të kishin ekzistuar barjera të brëndshme të cilat e shumë e vështirë që një kriju si njeri që i kaloj. Shohim Kolonel Bunker të vitit 96 dhe në ndërko e komentojmë Profesor Qashku për të mbritur pastaj tek syri magjik dhe unë dëshiroj t'ju bëj juve krejtësisht në fund një gjë për cilin nuk ma keni dhënë leje. Shohim bashkë. Shok komendant, efektivi reparti si pasur dhe tuaj ndodhe t'i reshtuar. Raporton gjelë ekonomi. Në fakt, të edhe në filmi, Kolonel Bunker është filmi i parë në historinë e koprodukcioneve me vëndet perëndimore, është në këtë rast, janë producent franceze dhe polak me cilët punuam, por qarë doja thoja me këta dhe qarë më ka nga smuar në vazhdim, do të në filmin kam patur mundësit a qfajt në vëndën ndryshme dhe shpesh herë nuk jam nisur thjesht nga fenomeni i pejsajit të bunkerve, po jam nisur nga mëndësia e bunkerit. Përgjithsisht neve si shoqëri, e kemi ende këtë loj fenomeni, që gjithmonë projektojmë, si të është, e quajmë si mundësi mbrojtje tonën ngritjen e bunkerit. Do me thëmë, se mos keq kuptojmë, nuk duhet them ngritja e qadrës, për të, duhet kuptojmë këto format... Që, bunkerin alegorik. Format mbrojtse, format mbrojtse në një farë mënyre, po s'jeli një mentalitet shumë delikat, sepse shpesh herë, njerëzit duke menduar që mbrojnë vetë vetën në gjuhën psikoanalitike, ka një është fenomeni i quajtur i kërmidit, që sa më shumë futet brënda për të mbrojtur vetën, aq më shumë ka rrezikun e fosilizimit vetë vetës. Shumë në këtë drejtim, mendoj që do bërë kujdes nga mënyra se si mundet na pushtoj një pejsazh bunkeri, na projektoj një mentalitet caktuar bunkeri. Kjo është mjaftë urdoni. Kam një pyetje në raport me këtë. Ju e keni për Kolonel Bunker dhe keni patur këtë shqetësim, pra ka nisur si prerogativ për ta destrukturuar bunkerizimin. Kureshtja ime, si mendoni sot? I bëri të mendonin audiencat e kinemas dhe të atyre televizionisë? Filmi është faqur në shumë vëndet botës dhe kështu që vetë vetë ju, unë jam ndodhur në audiencat të ndryshme dhe për fatin e mirë, do me thënë, kam konstatuar që në vëndet që kam projektuar filmin, e kam lexuar si tillë dhe kam parë paka shumë dhe fenomenet
bunker të vendeve të tyre. Domethënë kur flas për këtë, unë flas qofshin edhe në vendet perëndimore, shpeshherë domethënë politikat të cilat izolacioniste, mbyllëse, raciste janë dominime sot që në emër të edhe qoftë edhe të themi mbrojtjes profiteve të mëdha apo frymave sikur se thatë nacionaliste apo etniciteteve të ndryshme apo radikalizmave të ndryshme, është fenomen po kështu që futem në një ose muret që ngrihen, muret për të ndarë pjesë të ndryshme të botës. Janë fenomene po kaq të rrezikshme që mund të pushtojnë dhe virusojnë popull. Popujt nuk janë, më thani përdor prap termin popull, por nuk janë të imunizuar nga viruset të tilla. E përdora termin popull për të thënë eksakt se si mund të virusohesh. Dhe kur virusohesh ti mund të bëhesh popull. Dhe kur je shoqëri e ke më të pamundur për të virusuar, se shoqëria është shumë ka mekanizma mbrojtës, kontestatore, shumë ka nivele të tjera që ballafaqon vetveten. Nësa shpesh herë populli të zhyt në anonimat, të zhyt në një formë që nuk të jep mundësinë e shprehjes, se kur thuan që e tha populli, domethënë edhe këtë ja jep në të drejtën ta thotë një lider i caktuar apo një udhëheqës i caktuar, mendoni se çfarë groposje të fenomenit i kemi bërë duke thënë popull apo duke thënë bunker në këtë rast, sepse e përdorin dhe termin popull pasaj për të qenë një bunker vetë populli. Ju në fillim bët një ju duk bët një zgjedhje personale për të piktakuar filmin e diplomës Çakallët të vitit 73 dhe filmin Syri Magjik, i cili është prodhimi juaj i fundit kinematografik HPRH në Mosgaboj. Pjesë gjithë energjitë e tjera, pastaj i kanë kaluar Marupit dhe shoh që unë konstatoj që është në thelb të konstitucionit psikoshpirtëror tuaj në HPRH, konstatoj unë. Kështu që do ta kaloj këtë dhe dua t'ju jap disa pamjet, të cilat ju shkarazi i përmendët, është konstatuar që mund të përdoret termi është vjedhur nga vendi ku do të duhet të ruaj me shumë fanatizëm dhe rigorozitet, një plane nga një film që nuk është shfaqur, i marë si nga cmim nga romani Kadares Gjakftotësia. Unë do sugjeroja këtë gjithë ta shmangnim për momentin, sepse ne jemi në një proces, do me të nuk kam bërë një, kam ngritur një problematik në arkivin e filmit, për të parë, do me të bëhet fjalë për një material të cenzuruar, sepse unë kam nisur këtë film, do me të në kohën kur para se të vriste veten me Metsheu, do të thotë që kam nisur këtë film në fakt nga një romani Kadares Gjaftosia me skenar të Bashkim Sheut, dhe gati një muaj e ca para se të vriste veten me Metsheu, filmi u izolua, dhe kështu që në një farë mënyre përjetimi ishte i tillë që nuk mendoja kurse si, do me të në që do ndodhte në gjë me qofë me Bashkim Sheu në këtë rasë ose me Çeun, gjithmonë projektoja veten, domethënë si të mundshëm se ose tek e keqja akoma dhe më tragjike se do të arrestoj Ismaili apo do arrestohesha unë, dhe kështu që atë një muaj e ca ka që ndjenjë ankthi permanent për të kuptuar se pse mund ndalua filmi dhe çfarë do ndodhte me mua edhe me Ismailin. Po kjo është temë më vete kur të jenë materialet për katse të zbuluara deri në fund si humor, kush e nxori, çfarë lloj piraterie dhe në këtë domethënë kam dua të them që ju jeni një televizion kombëtar, do të kërkoja që të ndalohet edhe këtu domethënë shfaqja pirateske, të jetë një shembull që të ndaloni edhe në televizionet tjera. Janë 70 rrjete televizive që shfaqin filma shqiptar në mënyrë pirateske dhe kjo në të njëjtën kohë ka bërë një lloj saturimi, sepse filmat që shfaqen janë të tillë që kanë vetëm interesa të mbushin programet e këtyre 70 rrjeteve televizive, po flas edhe në përrethe, dhe kështu që mendoj që duhet një televizion kombëtar të vendosi principe, sikur se është dhe televizioni juaj, në mënyrë të tillë që të kuptojnë dhe këto televizione lokale që nuk mund mbushin programe me filmat shqiptar. Por më tepër që nuk llogaritet më fare se a kanë ndonjë vlerë. Unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, një pjesë e madhe e këtyre filmave janë filma mediokër, por në të njëjtën kohë kanë mbushur një boshllëk caktuar dhe s'ka sepse, domethënë, në një farë mënyre mos të kenë pjesën arkivore të tyre për të referuar në kohë të ndryshme.
është disi delikate tema, nuk e di sa është koha për ta trajtuar këtë fenomen, sepse pikpamjet që ndaj unë janë kryesisht pikpamjet karakterit estetik dhe karakterit moral, nuk janë të karakterit narrativ, nuk futem, nuk i bëj pjesë në kulturën narrative, si mënyrë analize në kokën time. Mendoj që historia në vetvete ka montazhin e vet historik, pra është një montazh pikpamjesh që bën vet historia në vetvete, që nuk varet nganjëherë madje nga vet artisti. Artisti e prodhon veprën dhe ajo ka jetën e vet në vetvete. Kështu që në këtë drejtim tema shumë komplekse për të futur në këtë analizë. Ajo që ka më rëndësi për mua është që të shmangemi nga revolucioni kulturor kinez, çdo të thotë mbas kushtetut të Shqipërisë, të drejtave të autorit, filmat duhet të njihen qofshin të asaj kohe, të kësaj kohe apo të gjitha kohëve që kanë autor dhe nuk janë pa autor, dhe vendosja e këtij principi mendoj unë duhet të ndikojë drejt për drejt qoftë në zyrat e AMOS, AMAS si quhet, apo në gjitha agjensitë e tjera që merren me këtë gjë. Unë këtë e them edhe për televizionin publik shqiptar apo për të gjithë paprjashtim, domethënë duhet vënë fre. Dhe kjo është më së nevojshme për të bërë tani dhe jo më vonë. Ju natyrshët, natyrshëm me shumë të drejtë, edhe pse nuk mund të flas për televizionet, në rastin konkret nuk më takon të flas as për Top Channel, jam i bindur që këtu ka një tentativë serioze për të zbatuar rregullat, do të duhet padyshim të ndodhte kështu, rregullat e procedurat për të transmetuar me dinjitet, me pagesë prodhimet e të tjerëve. Zoti Çashku, ishte shumë keq që s'kemi bërë më përpara intervistë dhe për mua është një arritje personale që ju ishit në program, duke ju falenderuar dhe ndërkohë ju mund të thoni çfarë të doni, kërkoni duar trokitja ajo që thash unë është tani. Që ju mund të thoni ju çfarë të doni se... Ju keni... Nuk do përfundoj ajo, kështu që ju mund të... Ti keni karierë të gjatë, ishe një për ty në këtë rast, por... Falenderit që erdhët. Qëndroni aty. Okay. Më vjen shumë mirë që bëhet kjo duar trokitje. Ne do të takojmë javën që vjen, deri atëherë do të takojmë të tjerë kineast, aktorë të rëndësishëm që kanë përcaktuar kineman. Paçi javë të mbar. Duar trokitja vazhdon.